Ulet numri I shtetasve shqiptarëve të huaj që hynë në Shqipëri nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut. Një gjë e tillë ka ndodhur më njëherë pas festës së Krishtlindjes, kur hyrjet në vendin ton kanë qenë thuajse dy fish më të larta. Gjatë dy ditëve të fundit nga pika kufitare kapshticës, kanë hyrë më pak se 3000 persona në ditë, ndërsa në Qafthan kanë hyrë nga Maqedonia e Veriut më pak se 2000 shtetas shqiptarëve të huaj. Nga ana tjetër, shtetasi shqiptarëve të huaj që dalin nga vendi ynë në drejtim të vendeve fqinj është edhe më I vogël. Pasi në dy ditët e fundit kanë dalë drejt Greqisë më pak se 1400 persona gjatë 24 orëve, ndërsa në Maqedoninë e Veriut kanë shkuar më pak se 2000 persona në ditë. Ndryshe nga pala greke dhe ajo maqedonase, të cilat kanë kusht për hyrje në vendet e tyre, certifikatën e vaksinimit dhe tamponin negativ për të hyrë në Shqipëri nga të gjitha pikat e kalimit kufitar me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut, gjithçka është më e lehtë pasi nga ana autoriteteve tona kufitare nuk kërkohet as tampon dhe as certifikat vaksinimi.